Falja Gjoba vetatimore për periudhën 1 mars 31 gusht të vitit kaluar është shoqëruar me debatën në Komisionin e Ligjeve. Deputeti socialist Pandri Majko ka kujtuar demokratëve se ky ishte një premtim që e majtë a bërin fushatë elektorale dhe falja është e nevojshme për të korrigjuar arbitraritetin e tatimorëve ndaj bizneseve pro Partisë Socialiste. Por ky argument ka sjellë reagimin e fortë të demokratëve. Tani, më thoni që nuk ka pasur keq trajtime nga anë e tatimorëve karshi njerëz të cilët janë angazhuar në fushat elektorale për arsye të ndryshme politike, mendoj që jetojmë në Shqipëri dhe është e kota diskutojmë këtë histori. Bënte vaki sot mësdite, bënte një aktivitet Partia Socialiste në një lokal, të nesër me në kishë tatimorët e ty me gjobat për kace. Keni sjell një listë ose keni gati një listë me persona politikisht përfshirë pran jush, gjobat e cilve, kundravajtet e cilve i konsideroni të paligjshme, abuzive, dhe doni të ju falni. Është premtim elektoral, topi është i imi, penaltin do e gjuaj unë. Komisioni i Ligjeve ka miratuar edhe projekt ligjin për të drejtat dhe trajtimin e të dënuarve me burgim dhe të para burgosurve, ku parashikohet edhe krijimi i burgjeve private, të cilat mund të përdoren për të burgosurit që kanë marrë deri në 5 vjet dënim.